Kena ardhë sot te lagja 6 te pallati 11, me ankesë të banorëve të pallatit, se kishin fillu të u shem këto dekorativet e shkallës të kohës gjagjit, kishin fillu të ro në tokë. Imagjinoj se tash mi ro njëri që kjo, të dalë prej pallatit pa bilgarjak. A di që so i thotë me të ardhë ku balem në kraje, e po të zot rrezikin në carrukit. Shife gjithë ki beton. E ku ma thaj këtu, si ka ro në tokë. Po me qa shohë që tonë, këtë që të, që janë nëpër, që edhe kjetra edhe ma e thajme, së pa co, pa bo. Po me qaj poshtë, këtë këto që tonë, ishin të lidhne me tela, ishin lidh me tela bari, me toje, me plastika, me sene, me i mojë, se do të që janë të amortizume dhe të shkatrume totalisht si çdo ditë vajnë të ro. Rujt Zot pallatin mi ro kujt në kraje. Që tash përgjegjësi nuk e di kush e ka, se këto ju e di çajni që tash. Mi hek banorët këto su ipni li. Ju fetni në burg, sepse ke prek me bon ndërtim pa li. Se e kujni ndërtim pa li. Vetë zvëni mi nërq, shtaj njënën zgjidhni e bëjni. O thujni pallatit të nërq, no hajdi nërq, nëse kanë me mojt njëri, no. E, gjuna, shife copa e betonit me tron kraj, u raft ku balem, ha? Ku balem u raft ju që, shife sa është. Se si rregull dikush përgjegjësinë e ku për mirëmbajtjen e këtyre pallateve, kështu që duhet me e bo një zgjidhje me pështu jetën e njerëzve, se jeta e njerëzve është mbi gjithçka, e dini ju. Se mos folim për këto sene të tjera si kanë me këta të dritave, me këto, kjo me tel, shif, i kanë bo me tel këto. Dhe teli kanë akpota, as tel s'kan. Në vabi nesër një tel e të vali dhe jonë, se... Eh. Nuk di, jo. Na jep një lenë që ta nërqin pallati vetë këta, ose hajdi nërqnja. Se këto janë njerëz këto, pa gjujnë taksa, pa gjujnë drita, pa gjujnë ujë, pa gjujnë këtë sendet. Mos mi pa gjujnë qitë një për i shpajje. Shnaj deni mi i mëjt. U mëjt një sen u mëjt, ha. Ndër të Zotit.